Ata Turku. Disa historianë mendojnë se nuk ka njohur historia e muslimanëve kriminal më të madh që pretendonte Islamin, sesa Ata Turku dhe partia e tij, Partia Popullore Republikane, CHP, e formuar në vitin 1923. Por kush është Ata Turku? Lindi në vitin 1299 Hijr ose 1881 me kalendarin tonë në qytetin e Selanikut, i cili në atë kohë ishte nën sundimin osman. Baba i tij ishte Ali Rida Efendiu, ushtarak që punonte doganjer. Por shumë dyshime janë hedhur mbi prejardhjen e tij. Kapiteni britanik H.C. Armstrong në librin e tij Grey Wolf shkruan se gjyshrit e Mustafa Ataturkut ishin prej hebrejve të Don Me, të cilët u shpërngulën nga Spanja në Selanik dhe u paraqitën haptazi si kur pranuan Islamin, por në të vërtet fshehën besimin e tyre të vjetër. Pra si pas këti versioni, në damaret e familjes të tij rrjet gjaku hebre, sepse Selaniku në atë periudhë ishte vend strehimi hebrejve, të cilët, për të shpëtuar nga sprovat edhe përndjekja, zgjodhën konvertimin në Islam. Osama Aina tregon se hebrejt e Don Me krenohen me Ataturkun dhe besojnë me bindje të plotë se Ataturku e ka origjinën prej tyre dhe për këtë, ata argumentohen me faktin se ai sapo mori pushtetin në dorë, i tregoi haptazi qëllimet që ai kishte kundër Islamit. Ataturku u diplomua në Kolegjin Ushtarak me gradën kapiten. Pas diplomimit u caktua drejtues në armatën e 3 në Selanik. Filloi të bënte karrierë pasi u caktua drejtuesi i divizionit të 19 gjatë luftës së parë botërore. Vazhdoi të ngrihej në gradën kolonele dhe më pas general brigade, pasi forcat britanike dy herë në përballje ndaj tij u tërhoqën, sikur të kishin pësuar disfat. Kjo lojë ushtarake e përmasave ndërkombëtare kërkonte patjetër ngritjen e një figure heroike përpara së cilës thyeshin ushtritë madhështore të aleatëve. Kështu, shërbimi i inteligjencës britanike me anë të agjentit të tyre kapiten Armstrongut mundi që të krijonte figurën e Ataturkut si një lider ushtarak. Armstrongu ishte njohur që herët me Ataturkun në Palestinë dhe Siri, gjatë kohës që ai, Ataturku, shërbente në ushtrinë osmane. Për shkak të kësaj lidhje të afërt me inteligjencën britanike, ai u tërhoq nga mbrojtja e Palestinës, duke ndalur luftën ndaj tyre e duke i lejuar të përparonin në pjesën veriore të saj pa hasur në asnjë rezistencë. Pastaj dha urdhër për të shmangur çdo përplasje me britanikët. Vlen për t'u përmendur fakti se Ataturku të rriqej shpeshherë nga betejat, aq sa thuhet se tërheqja e tij gjatë luftës së parë botërore ushtri nga vendet e Shamit për në vendet e krahinës së Anadolit. Në vitin 1338, forcat aleate dhe ato greke pushtuan Izmirin. Këtu ishte rasti i volitshëm që Ataturku të shfaqej si shpëtimtari i nderit të perandorisë osmane. Ai bëri thirrje për zgjimin e shpirtit xhihadist në zemrat e turqëve dhe ngriti lart Kur'anin. Përpara tij ushtria aleate u tërhoqe edhe pse ajo e kishte të gjithë mundësinë për ta mposhtur atë. Nga kjo histori, ati i vendosën titullin Gazi dhe poetët filluan t'i thurnin lavde. Njëri prej tyre ka thënë: Allahu Ekber, sa çudira ka ky çlirim. O Halidi i turqëve, rinovoje Halidin e arabëve. Duke e krahasuar Ataturkun me Halid ibn Uelid radiallahu anhu, i cili dilte fitimtar në çdo betejë. Kështu muslimanët u mashtruan nga ky manipulim i madh politik. Prandaj apo merrni mësim nga historia, o musliman, ju mashtruan duke ju thënë se këta janë trima. Po, vërtet ata ishin trima të cilat i përgatiti Perëndimi për të luftuar Islamin. E paraqitën si ero atë që me veprat e tij prishi dhe shkatërroi Islamin, në mënyrë që nën hijen e heroizmit të tij mos të dallohej prishja dhe shkatërrimi. Pasi arriti të paraqitej përpara popujve musliman si lider trime dhe luftëtar, filloi të mendonte se si të arrinte të merrte pushtetin me ndihmën e hebrejve dhe të krishterëve, të cilët e urrenin kalifatin Islam. Kështu në vitin 1909, lëvizja sioniste e hebrejve arriti të organizonte rëmujrat e njohura në histori si ngjarjet e 31 marsit në turqisht Mart, Vakasi 31. Realizimi i këtyre ngjarjeve të zhurmshme në kryeqytetin osman u realizua fal bashkëpunimit të ngushtë mes anëtarëve të Komitetit për Unitet dhe Zhvillim në njërin krah me europianët dhe sionistët e brej në krahun tjetër. Ataturku ishte njëri nga organizatorët e atyre ngjarjeve të cilat kishin për qëllim shkarkimin nga detyrat të Sultan Abdulhamidit të dytë, Allahu e mëshiroft. Pasi u arrit shkarkimi nga detyra i Sultan Abdulhamidit të dytë, në vend të tij emruan vëllain e tij Muhamedin e 5, i cili në realitet nuk kishte asgjë në dorë, sepse pushteti i vërtet ishte në dorë të Komitetit për Unitet dhe Zhvillim.
Në vitin 1923, Turqia u detyrua që të nënshkruante traktatin e Lozanës. Ministri i jashtëm britanik, Lord Curzon, pati kontradikta me Ismet Inono, njërin prej përfaqësuesve të qeverisë Ankaras, edhe shkak për to, u bë këmbgulja e britanikëve që e drejta e Turqisë për pavarësi t'i jepej pas plotësimit të disa kushteve si shpërbërja e kalifatit islamik, ngritja e shtetit laik, dëbimi i kalifatit edhe familjes së tij dhe sekuestrimi i gjithë pasurive të tyre dhe zëvendësimi i ligjit të shëriatit me një kushtetut të re civile. Pas dështimit të raundit të parë të negociatave, u mblodhën përsëri për të diskutuar. Në vitin 1924, Ataturku urdhëroi mbledhjen e Komitetit për Unitet edhe Zhvillim, të cilit i paraqiti vendimin për shpërbërjen e plotë të kalifatit islamik, të cilin e konsideroi si tumorin e mbartur nga shekujt e mesjetës. Vendimi u miratua me një herë dhe i përmbante edhe internimin e kalifit, i cili në vitet e fundit ishte vetëm një figurë pa pushtet në duart e tij. Kështu në duart e Mustafa Kemal Ataturkut u shua edhe kalifati islam, ekzistenca e të cilit për 6 shekuj shërbeu si simboli i unitetit dhe ekzistencës së muslimanëve. Në vitin 1938, vdiq ky kriminal i cili e shëndroi Turqinë nga qendra e kalifatit islam në një shtet laik. Ai kishte lënë edhe amanet që mos t'i falej xhenazja. Krimet e tij dhe të partisë së tij ndaj islamit edhe muslimanëve të përmbledhura në pika. 1. Anullimi i kalifatit islam në vitin 1924. 2. Fshirja nga kushtetuta e nenit që tregonte se Turqia ishte shtet islam në vitin 1928. 3. Lënia pasdore e më pas mbyllja e arsimit fetar deri në mbylljen e fakultetit të shëriatit në Universitetin e Stambollit në vitin 1933. 4. Njoja nga qeveria turke e shtetit të Izraelit me gjithse populli e refuzonte diçka të tillë. 5. Përzierja e femrave dhe meshkujve në institucionet arsimore. 6. Anullimi i gjykatave të shëriatit dhe zëvëndësimi me kodin civil zviceran, kodin penal italian dhe kodin tregtar gjerman. 7. Shndërimi i Hagia Sofia nga xhami në muze, edhe pse ajo ishte simboli i triumfit ndaj bizantinëve dhe i shlirimit të Konstantinopolës, si dhe shndërimin e xhamisë së Muhamet Fatihut në magazin. 8. Mbyllja e shumë xhamive dhe kufizimi i territorit të xhamive kryesore në qendrat e banuara. 9. Ndalimi i mbulesës islame, çalmës dhe veshjeve të tjera karakteristike islame, si dhe zhdukja e përsisë së burrit ndaj gruas dhe barazimi mes tyre. 10. Ndryshimi i alfabetit turk nga shkronjat arabe në ato latine, si dhe ndryshimin e një numri shumë të madh fjalësh edhe shprehjesh arabe në vitin 1928. 11. Ndalimi i thirrjes së ezanit në gjuhën arabe dhe thirrja e tij në gjuhën turke. 12. Mbyllja e shkollave për mësimin e gjuhës arabe dhe ndalimi i leximit Kur'anit në gjuhën arabe për të shkëputur lidhjet e popullit turk me rrënjët e tij islame. 13. Ndryshimi i kalendarit nga i Hijrit në kalendarin Gregorian në vitin 1925, etj. Por si ishte vdekja e tij? Si vdiqi ai? Në kohën sa qëndronte në Hotel Park, pranë së cilës gjendej një xhami e vogël, filloi të dëgjohet zëri i muezinit të xhamisë duke thirrur ezanin, ndërsa Ataturku të pranishmëve që i kishte aty pari ju tha: "Kush ka thënë se na jemi të njohur? Çfarë mundet me qenë kjo njohurie jona?" Shikojeni këtë njeri, aludonte tek Muhamedi a.s. se si e ka vu emrin e vet në atë mënyrë që të përsëritet në çdo moment në të gjitha anët e botës. Me një herë ta rënoni këtë minare, këtë xhami. Megjithatë, ai përfundoi shumë keq. Vet personalisht friksoi shumë prej vdekjes dhe si shkak për rreth vetes kishte tubuar mjekët më eminent, por as këta një kohë gjatë nuk kanë mund me zbuluar sëmundjen e tij që lëngonte nga mëlçia. Përveç kësaj, barku i tij fryej nga një lloj lëngu, të cilën duhej përmes gjilpërave me nxjerr jashtë. Po ashtu lëngonte nga sifilizi. Në shtratin e shtrirë për vdekje, Allahu i Madhërisëm e kishte sprovuar me një lloj insekti që kishte ngjyrë të kuqe, por që ishin shumë të vegjël, saqë nuk mund të shiheshin me anë të syrit pa mjetes madhuese. Këto insekte i shkaktonin kruarje të madhe dhe kafshime të padurueshme të mërzitshme. Në këtë gjendje, ai në mënyrë shumë të papërshtatshme kruaj edhe pranë vizitorëve të ndryshëm që vinin ta shikonin nga mbar bota, qofshin ministra, qofshin ambasador. Më vonë është konstatuar se lloji i këtyre insekteve kishin qenë bletë që nuk gjendeshin askund tjetër përveç në Kinë, Zoti i Madh, nga Kina në Turqi për ta poshtëruar edhe sëmurur. Në këtë mënyrë ai kaloi 2 vitet e fundit të jetës së tij, në mundime dhe tortura të mëdha derisa vdiqi dhe shkoi në mbeturinat e historisë.
Mirë po, ajo që është për të çuditur më së shumti është fakti se kishte lënë porosi Amanet, që pas vdekjes së tij, për trashëgimtar të vetin të mbetet ambasadori i atërshëm i Anglisë në Turqi, që të sundoi në këtë shtet, me shkas që edhe në këtë mënyrë t'ia ruaj pushtetin zotrinëve të vet anglez, pra edhe pas vdekjes. Sipas disa historianëve, ai kishte bërë ironi edhe me Kur'anin, librin e shenjtë, fjalën e Allahut të madhëruar. Kishte bërë ironi duke thënë se bota po modernizohet dhe nuk mund të flasim për një libër që flet për fikun, por sëmundja e tij e kishte bazën e shërimit në fik. Thuhet se në momentet e fundit të jetës janë ndezur vaporet, anijet që të mos dëgjoheshin britmat e mëdha që kishte ky njeri. Thuhet se ata turkun e nxirrte dheu dhe ai sot është i murëzuar në Turqi. Edhe pse ishte një lider dhe një figurë e respektuar nga turqit, dihet përfundimi i njerëzve që luftojnë fen e Zotit. Referencat Muhammed Ali es-Salabi, Perandoria Osmane, shkaqet e ngritjes dhe rrëzimit, Mustafa Kemali dhe anullimi i Kalifatit Islam, Musa ibn Dhakir el-Harbi, sekretet e fsheta që qëndronin pas anullimit të Kalifatit Islam, i Mustafa Muhammed Hilmi. Një pjesë e tekstit është përgatitur nga Shefki Sh. Voca.